Zhirushëm, nën grada! Përshëndetje, mirë se vini në Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi, në timi së bashku në minuta në vijim për të parë reagimet e fundit të cilat në vijin nga rrjete sociale. Një histori e jashtëzakonshme që bëri shumë buj, sidomos në platforma sociale, pikërisht për fatin e një voglusheje që lindi në rënoja të tërmetit shkatrimtar të Turqisë, të ndodhur vetëm pak muaj më parë, bëhet fjalë për historinë e afras, e vogla e cila më pas u adoptua nga daja e saj. Ajo, fatkeqësisht, sapo lindi nëna e saj humbi jetën, ndërsa shpëtimtarët arritën të nxjerrin të gjallë foshnjën nga rënoja të shtëpisë së tyre, e cili kishte ende kordonin e kërthizës. 6 muaj pas kësaj ngjarje tragjike, raportimet në mediat të ndryshme tregojnë se vajza e vogël jeton e lumtur me dajen e saj dhe gjithashtu shihet e shëndetshme dhe e buqëqeshur. Por në fakt gjendja financiare ekonomike e dajës është tepër e rëndë dhe ata e kanë shumë të vështirë jetesën. Ai ka arritur të marrë një shtëpi me qira pasi u deshte jetonte në një çadër prej muajsh pasi shtëpia e tyre u shkatrua nga tërmeti. Tashmë ka marrë një shtëpi me qira, por nuk është i sigurt nëse do të jetë në gjendje ta përballojë atë. Ndërsa një tjetër ngjarje na vjen nga brigjet e Brazilit, aty ku janë shpëtuar 4 emigrantë nigerian. Mbijetuan duke pirë ujin e detit, kaluan 14 ditë të lidhur pas pjesës timonit të anijes, ania e madhrave, në një përpjekje për të arritur në Europë. Por, në fakt, emigrantët e gjetën veten në brigjet e Brazilit. Ata qëndruan vetëm disa metra mbi sipërfaqen e ujit, mes frikës së vazhdueshme se do të dalloheshin nga ekipazhi i anijes ose do të binin në oqeanin aty ku ata vetë deklaruan se kishin parë dhe peshkaqen dhe balena. 4 emigrantët e nisën e udhëtimin e tyre nga Nigeria në qershor duke u fshehur në timonin pjesën e jashtme tanie si shifet edhe në pamje. Ata shpresonin të arrinin në Europë, por përfunduan në Brazil pasi përshkruan 5600 kilometra duke u fshehur në një hapësirë të vogël në pjesën e jashtme të anijes. Ndërkohë që teksa flisin edhe për historinë e tyre, jam i lumtur shpreh njëri, jam i lumtur sepse kam arritur në Brazil, tregon edhe historinë se si ferma e tij e vajit të kikiriku dhe të palmës u shkatrua nga përmbytje dhe përpasoi gelën të pastre. Kjo ishte edhe arsyeja sepse një nga emigrantët vendosi që të ndërmerrte këtë rrugtim jashtëzakonisht të frikshëm, të lidhur me litar edhe gjithashtu edhe me rrjeta të cilat gjendeshin në anijen e madhrave në mënyrë që të mos binin në oqean e të humnin jetën përpasoi. Histori rëndqesë. Ndërko, arkeologët shqetësojnë se vari i perandorit të partë të Kinës mund të mbajë në brendësi edhe kurthe vdekjeprurëse. Një historian i lashkinez shkroj se vari ishte imbushur me mërkur dhe harqe gati për të ndezur. Në deklaratën atia, i shpreu, mjeshtrit u urdhëruan të bënin harqe dhe shigjeta të përgatitura për të gjuajtur mbi këdo që hynte në varë. Mërkuri u përdor për të stimuluar 100 lumenjt, lumin Yangtze dhe lumin e verdh dhe detin e madh dhe u vendos të rrjedhte mekanikisht, thuhet në këtë tekst. Sipas disa shkencëtarëve, një zbulim i vitit 2022 tregoi se përqendrimet e mërkurit rreth varrit janë në nivele të dukshme dhe më të larta se sa pritej, por frika nga mërkuri nuk është vetëm gjë që i pengon arkeologët të gërmojnë varrin pasi ka edhe shqetësime se mund ta dëmtojnë atë në këtë përpjekje për të bërë edhe zbulimet e tyre të radhës. Përplasje të një pasnjëshme mes 2 miliarderëve Elon Musk dhe Mark Zuckerberg. Në fakt, reagimet e tyre në platformat respektive sociale të cilat i kanë në pronësi janë bërë tepër reale në rrjetet sociale. I pari është Elon Musk, e cili ka shprehur se ndeshja mes tij edhe rivalit do të transmetohet live në platformën X, ish Twitterin. Më pas shprehu se jam duke u përgatitur në kohë reale për këtë ndeshje edhe duke bërë stërvitje ditë pas dite, dhe më pas vjen edhe përgjigja e Zuckerberg, i cili i kthen pikërisht çdo mesazhi nga një fjali të ndryshme në platformën e tij Threads. Zuckerberg shpreh fillimisht se unë kam caktuar një datë, data që unë kam caktuar është 26 gushti, të shohim nëse Elon Musk do jeti gatshëm për këtë sfip, a i nuk e ka konfirmuar, ndërsa reagimi tjetër kishte të bënde pikërisht edhe me stërvitjen, me peshë ngritjen e Elon Muskut, a i po stërvitet duke ngritur pesha
për para se të deshet me Mark Zuckerberg dhe Zuckerberg I theu këtë përgjigje. Gjithashtu duke u bazuar edhe fakti që gjithë ndeshja do të transmetohet në platformën X. A nuk duhet të zgjidhim një platformë më të besueshme që të mbledhim para për bamirësi, sepse Elon Musk shpreu se do ta transmetojë këtë ndeshje në X dhe të gjitha paratë që do të fitohen do t'i çonte për bamirësi. Ndërsa Zuckerberg bën ironi me besueshmërinë e platformës së tij. Në rrjet ka pasur shumë debate për Twitterin tashmë X, I cili ndoshta nuk ka qenë edhe platforma më e besueshme për vitesh. Urime për Greta Gerwig, e cila tashmë është zyrtarisht edhe regjisorja e parë grua që arrin të marrë fitime 1 miliard dollar falë filmit të saj Barbie. Ajo kështu ka thyer dy rekorde, pikërisht me punën e saj si regjisore, duke u cilësuar regjisorja e parë grua që arrin të shifër me romance, por gjithashtu edhe për faktin se janë fituar, kanë hyrë në ark plot 1 miliard dollar nga filmi Barbie për më pak se një muaj. Është e zakonshme në fakt influenca që ka pasur, rikujtojmë se buxheti për gjithë filmin ka qenë 145 milion dollar, ndërkohë që për marketingun janë shpenzuar më tepër, janë shpenzuar 150 milion dollar, ndërkohë që tani kanë fituar 1 miliard. Ndërsa Beyoncé është kthyer në një person që mund të ndikojë edhe në transportin publik në Shtetet Bashkuara të Amerikës, specifikisht në Maryland, aty ku ajo po zhvillonte edhe koncertin e saj si pjesë e turneut Renaissance dhe përpasoj ajo vendosi që të jepte 100.000 dollar në mënyrë që të shtyheshin oraret e trenit të metros dhe të gjithë pjesëmarrësit në koncertin e saj të kishin mundësi që të udhtonin drejt koncertit dhe pasti. Kjo ndodhi si pasojë edhe e situatës meteorologjike në Maryland. Shirat e fort dhe të tepër shumë shira si pasoj e motit të keq, bën që koncerti e Beyoncé-s të shtyhej dhe për këtë arsye ndëmori këtë nisëm 100.000 dollar që të gjithë njerëzit të ishin të gatshëm edhe të pranishëm aty në koncertin e saj, mos të kishte asnjë arsye pse ata të mos ishin prezent. Kjo është oferta më e re nga Google, më thoni nëse ju duket tërheqëse. Do të punoni 24 orë për 7 ditë në javë dhe do të pagueni 99 dollar në ditë. Google tashmë ka ofruar edhe mundësinë që punonjësit e tij të mund të flejnë në zyra në mënyrë që të jenë edhe më efektiv. Ka pasur shumë reagime dhe shumë debate si pasojë e kësaj oferte të re të Google, e cila fillimisht u duk se do të paguante ekstra 99 dollar për çdo person që do të donte të flinte në punë dhe të zgjohej më një herë për të marrë turnin e ditës tjetër. Por u zbuluan se në fakt dita e punës do të ishte 99 dollar me 24 orë të përfshira të orëve të punës. Ndërkohë që patjetër kjo është opsionale, gjithkusht nga punonjësit e ka mund ta ketë si opsion nëse dëshiron ta bëjë dhe të marrë 99 dollar ekstra. Dhe është bërë për të lehtësuar punën për punonjësit e Google-it me kalimin në vendin e punës hibrid, pasi rikujtojmë se pas pandemisë shumë vende të caktuara pune kaluan duke punuar në shtëpi, për shumë punonjës nuk shkonin më në zyrat, por shkonin punonin nga shtëpia dhe përpasoj njerëzit do ta kenë më të thjeshtë që të rikthehen zyrave në këtë formë. Por kjo në komente është parë si qesharake, ka pasur edhe shumë reagime opinione ndryshme në lidhje me të. Fuqia e rrjeteve sociale është e zakonshme. Një aktore në fakt postoi një foto teksa duke që puçante dhe tepër e mërzitur, shprehu faktin se në shfaqjen e saj One Woman Show, në shfaqjen e saj teatrale ku ajo vetë monologonte, kishte vetëm një spektator në natën e parë të premierës. Përpasoj ajo e ndau këtë moment me përdoruesit në Twitter, në tashmë platformën X, dhe mori jashtëzakonisht shumë klikime, mbi 11 milion shikime në kohën e shkrimit dhe mira komente mbështetje. Përpasoj, vendi ku ajo performonte në Edinburgh, tha se shfaqja e saj pas ditës të së premtes ishte tëra e shitur dhe nuk ishte as edhe një vend të lirë që të shihnin shfaqjen e aktores në fjalë. Një histori e frikshme na vjen nga Bolivia, një 8 vjeçar, teksa pa edhe filmin e Spider-Man u frymëzua, vendosi se do të linte një Mary Mang që ta pickonte në mënyrë që të kishte edhe ai super fuqitë e heroit të tij të preferuar, por Mary Manga në fjalë ishte një vejushe zezë me helmin e saj jashtëzakonisht shumë të fuqishëm dhe dëmbërës për njerëzit. Përpasoj djali nuk ishte në dijenit të kafshimit helmues të vejushës së zezë dhe brenda pak orësh trupi i tij filloi të përjetonte dhimbje dhe kontraktime. Ai u dërguar shpejt në spital
ku u trajtua dhe u shërua plotësisht, fatmirësisht. Një fluturim aspak i zakont ishte për një zonjë në shtetet bashkuarët Amerikës, betfja për Lea Williams, e cila ka një alergji të frikshme ndaj kikirikut. Ajo është vdekjeprurëse alergjia që ka për kikirikun dhe përpasoj kërkoj që të bëj një anoncim në fluturimin ku ajo vet ishte pjesë. Të gjithë njerëzit që kishin ndërmend që të konsumonin kikirik në këtë udhtim, në këtë avion, të mos e bënin këtë gjë pasi edhe vetë era i shkaktonte asaj edhe simptomat dhe problematika me frymarrjen. Por stafi i avionit nuk pranoi që ta bënte këtë lajmërim, përpasoi ajo u detyrua që të merrte një tjetër veprim, vendosi që të blinte të gjitha pakot e kikirikëve në avion në mënyrë që askush mos kishte mundësi që t'i konsumonte. Plot $185 dhe 48 pako me kikirik për të parandaluar hapin e tyre në mes të fluturimit. Qent janë të adhurueshëm dhe shumë të dashur për këdo, në fakt edhe për këtë djalë i cili hyn në këtë pronë me qëllimin për të vjedhur. Por nuk i rezistoi qenit në fjalë dhe kjo u demonstrua nga pamjet e kamerave të sigurisë të garazhit në një shtëpi në Kalifornin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku një burr i dyshuar për vjedhjen e biçikletave në zonë shihet duke luajtur me qenin e shtëpisë. Pikërisht në momentin që autori është gati të ikë, shfaqet edhe qeni i racës Golden Retriever i adhurueshëm e kap në flagrancë, ai e lë biçikletën dhe fillon të përkëdhel qenin. Matje dëgjohet edhe teksa e i thot fjalë të mira, të tipit ti je shumë i lezetshëm, je shumë i mirë, je kaq i ëmbël. Ndërkohë gjithashtu i thot qeni që ku është baba yt, nuk duhet ta lërë derën e garazhit hapur. Me ironi. Ndërkohë që autori ende nuk është arrestuar. Udhëtarët në aeroportin ndërkombëtar të Dubajit u përballën me vonesa pasi një ari u aratis nga kafazi i tij që ndodhej brenda avionit. Avioni ishte gati për të nisur për në Bagdad, por nisi u vonua për të paktën një orë për shkak të këtij incidenti. Pasagjerëve që u kërkua të zbrisin, ndërsa ekspertët u përpoqën të qetësonin ariun dhe të largonin nga avioni, kryeministri i Irakut ka urdhëruar një hetim se si ariu arriti të shpëtonte nga kafazi i tij. Linja ajrore është Iraqi Airways dhe thanë se nuk ishin përgjegjës për arratisjen e ariut, duke vënë dukje se ekipazhi bashkëpunoi me autoritetet në Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilët dërguan ekspert për të zbutur kafshën. Lumi Mendenhall në Alaska është zjeruar, ka dalë nga shtrati si pasoj edhe e përmbytjeve dhe erozionit të shkaktuar pikërisht nga këto përmbytje në liqenin akullnajor. Dhe kalimtarët ishin dëshmitarë të një momenti tragjik dhe tepër të frikshëm, por edhe të dhimshëm për pronarët e kësaj shtëpie, e cila u rrëzua dhe u shkatrua totalisht si pasoj e rrjedhjes fuqishme të lumit. Ndërkohë, për këngëtaren e ndjerë, Sinead O'Connor është bajtur një omazh pikërisht nga banorët e vendlindjes së saj, aty ku do të prehet dhe trupi i saj në Irlandë. Në maj të një kodre pranë qytetit bregdetar në Irlandë, do të mbahet funerali i saj, aty ku lexohet edhe fjalët e mëdha të bardha që thonë që pikërisht emrin e saj dhe Ir që do të thotë fjala irlandeze për Irlandën, një thënie historike gjatë luftës së dytë botërore. Instalimi u krijua nga agjencia krijuese me bazë në Dublin dhe 10th Man dhe shkronjat janë tepër të mëdha përpasoj duke në këtë lartësi. Ndërsa skuadra e Partizanit, klubi i Partizanit, ditën e sotme ka hedhur një video shumë interesante në llogarinë e tyre zyrtare në Instagram, teksa jemi edhe në pritje në fakt për plasjes së tyre me Romën. Është lajmëruar gjithashtu se në stadium do të ketë edhe një koncert të Noizit. Është shumë interesante se si në këtë video të përballjes mes dy skuadrave dëgohet në sfond edhe kënga e Noizit Medaljoni. Dhe teksti duket se lidhet pak ndoshta në një farë mënyre me një lloj sfidimi, sfide që Partizani po i bën në Romës.
Do të shohim në fakt se si do të zhvillohet edhe kjo ndeshje me këtë material përfundojmë Virtual Wars, mos u ndani nga ekrani ABC News, vijoni të ndiqni programacionin ton. Ju rikujtoj se mund ta gjeni në rrjetet tona sociale, në websajtin abcnews.al, por gjithashtu në radio në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim. Jetë të rrëshëm, nuk gada!